Gjithmonë qeveria nuk ka qenë shumë transparente në Kosovë në raport me dialogun dhe çfarë ndodh atje, mirë po qeveria e fundit është vërtet jashtëzakonisht jo transparente dhe jashtëzakonisht e mbyllur, nuk ka as raportime pas negociatave atje, pas raundeve negociuese, nuk ka as debate parlamentare, nuk ka as komunikim për mediat. Për shembull kemi pas vizita të Lajçakut me dy këshilltarë të Macronit dhe të Scholzit, pastaj patëm vizitën e papritur të Lajçakut, këtu patëm raundin negociator për disa orësh mes Kurtit të Vučićit dhe ka fare pak transparencë. Dhe ndërkombëtarët janë shumë të interesuar që Të mos kalojnë gjithë të vite më tej me mikromenajgjim, e dëgjova dhe gazetarin Gjoci, i cili raportante për problemet me target, pra janë pikrish këto loj problemet të vogla të cilat pastaj e zhdukin perspektivën e plot, dhe ndërkombëtarët janë shumë të interesuar që qytetarët në Kosovë dhe në Serbi të din realisht se cilat janë oferta dhe pastaj ti balafaqojnë qeveritë të tyre edhe me qëndrimet e vetë qytetarë.